Festa e Fitër Bajramit në familjen Matoshi në Gjilan ka qenë e zymt pas tragedisë që i ka ndodhur kohë më parë, ku ka humbër jetën krye familjari, ndërsa barra e rënd e shtëpisë dhe për kujdesjes ndaj katër fëmijëve jetim tashmë ka mbetur mbi krye familjare. Kjo ka qenë arsyeja vizitës së kësaj familje nga ana kryetarit të komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, i cili me këtë rast ka premtuar mbështetje institucionale për këtë familje, e cila përpos fatkeqësisë që ka përjetuar përballet edhe me gjendje të vështirë ekonomike. Ditë veçantë sot dhe natyrisht për gjithë qytetarët e komunës së Gjilanit, familja Matoshi në Gjilan ka pas një tragjedi, ka humbë një anëtar të familjes. Sot vizita ka të bëjë edhe me ngushëllim dhe me lutje që Zotit ja shton durimin, po edhe me vizitu një familje cila tashmë i ka 4 fëmijë jetem, po falë vllaznive, falë familjes, mbështetjes, falë imamit dhe udhëbord, mulla bashkimit, sot i afrojmë gjithë mbështetjen dhe solidaritetin tonë mirë që kjo familje me lehtësu dhimbjen dhe me pas ditë më të mira dhe lutemi që të ketë gëzim e lumturin të ardhmen për gjithë ta fëmijë që kanë murrit, dhe me pas kujdesin tonë. Ndonë se mbështetja institucionali është premtuar se nuk do t'i mungoj, mësohet që kjo familje do të bët edhe me shtëpi të re falë donatorit Çlirim Krivaça, i cili tashmë ka blerë ngastrën dhe së shpejti pritet të filloj edhe ndërtimin e shtëpisë.